mbrojtja në vazhdimsi rrezonte këto teori duke bërë me dije që të njëjtit nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie në raport me ato për shkak akuzohen nga prokuroria. Pra, po them secili prej avokatëve kushtrim me argumente, me prova dhe me dokumente argumentonin për trupit gjykues, madje duke përmendur dhe raste të mëhershme që janë zhvilluar në tribunalin e ish Jugosllavisë për krime e lufte, duke përmendur rastin e Sheshelit, ish presidentit serb Milutinović, të cilët praktikisht atko ishin liruar për shkak të mungesës së provave dhe lidhjes së këtij zinxhiri komandos. Këto ishin pak a shumë diskutimet kryesore që mbaten ndër vete, por interesant ishte edhe interesimin e vazhdueshëm, sidomos të gjyqtarit zvicran lidhur me këtë çështje, për të përmbyllur këtë pjesë të ditës së sotme, e cila do të vazhdojë edhe të mërkurën me një 30 minutë shtëpar, e cila po ashtu do të ketë në sfond diskutimet mes prokurorisë dhe mbrojtjes, siç janë po themi 30 minutat e fundit që kanë në dispozicion këto dy ekipet përpara se të akuzuarit të marrin fjalën dhe secili prej tyre të drejtohet trupit gjykues me nga 20 minuta kohë aq sa kanë në dispozicion. Kryetari i trupit gjykues, pra amerikani Smith, i cili në fund të procesit të sotëm ka kërkuar nga ekipet mbrojtëse që fjalimet e të akuzuarve të dorëzohen paraprakisht gjatë ditës së sotme ose nesër për përkthim dhe përgatitje para se të njëjtit të drejtohen ditën e mërkurë që shënon edhe ditën e fundit të procesit të gjykatës, i cili pastaj trupit të rriqet, trupit gjykues të rriqet për të marrë një vendim përfundimtar që sipas ligjeve zgjat nga 3 deri në 6 muaj. Ndërkohë që të mërkurën pritet të jetë dita ndoshta më e rëndësishme përse i takon mbrojtjes, apo kur do të deklarohen që të gjithë, pra nuk e di nëse do ta ushtrojnë këtë të drejtë, se kanë të drejtë mos ta bëjnë, zoti Thaçi, Veseli, Selimi dhe Krasniqi, apo jo, Rama? Jo, mund të konfirmoj që të gjithë prej tyre do shfrytëzojnë këtë të drejtë nga 20 minuta që të deklarohen në këtë fazë përmbyllëse. Unë kam pas kontakt me secilin prej ekipeve mbrojtëse të akuzuarit, të cilët kanë konfirmuar se të njëjtit po përgatisin fjalime dhe ato do drejtohen trupit gjykues ditën e mërkurë në pjesën e dytë të seancës gjyqësore, dhe natyrisht kjo po kushtrim është pjesa kryesore, sepse po themi me vëmendje të madhe po pritet se çfarë kam për të thënë Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi në këtë pjesë të fundit të gjykimit të tyre. Kur përmendëm në fillim, duhet të thënë që shumë prej familjarëve të pothuajse gjithë akuzuara janë prezent. Sot kemi pa prezent pothuajse pjesën më të madhe të familjes së ngushtë të ish presidentit Thaçi, vëllezërit e tij dhe familjarët e tjerë dhe miqtë e tij të cilët kanë përcjell seancën nga mëngjesi. Ndërkohë të mërkurën, me sa kam informacione, do të jenë prezent pothuajse të gjithë familjarët edhe të Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit, familjarët e ngushtë, për të përcjellë deklarimet e tyre përballë trupit gjykues. Të mërkurën po ashtu kushtrim siç kam raportuar edhe gjatë ditës do të jetë prezent në galeri që nga mëngjesi edhe zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme Glauk Konjufsa, i cili ka konfirmuar dhe për të njëjtin është rezervuar një ulse në galerinë e sallës së gjyqit, edhe pse interesimi është jashtëzakonshëm për të qenë prezent dhe nuk ka vende pothuajse për gjithë. Me sa kam kuptuar ose informatave që kam, një pjesë tjetër e zyrtarëve qeveritar kanë pasur vullnet ose kërkesë që të vinë këtu të jenë prezent të mërkurën, por për shkak të numrit të kufizuar të vendeve, të njëjtëve nuk është mundësuar që të jenë që të gjithë domethënë prezent. Pra dita mërkurë po definitivisht do të jetë një nga ditët më të rëndësishme të këtij procesi gjyqësor përpara vendimit përfundimtar që do ta marrë trupi gjykues.